Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nga stresit të problemet me tiroide, këto janë arsuet kryesore përse po vuani nga kapslëku. Kapslëku është një nga gjëndjet më të këqia të shëndetit ton. Ajo mund të ketë dhimbje, fryrje të barkut, munges oreksi, shumë problemet të njashme. Këto janë gjërat e fundit që do të donit, ju ndodhin. Fatmirësisht, nuk jeni të vetmit. Rëth 16% e të rriturve kanë simptomat të kapslëkut dhe gratë janë më të rezikuar asë burat. Kapslëku zhvillohet kër kemi vështirësi një ashtë ose dalim jashtë për më shumë se 3 dit, ja cilat janë disa nga arsyet përse kemi probleme me jashtë Një nga arsyet është të se pomjekojni me ilacerë. Nëse keni kryer operacione ose po mjekoheni me ilaçe, këto mund të jenë arsye pse keni probleme me jashtëqitjen. Ilaçet si opiodet ndërshkaktarët kryesor të kapslëkut. Edhe tiroidia jashtë kontrollit është një arsye tjetër përse ju mund të vuani nga kapslëku. Hipotiroidizmi, një gjendje shëndetësore ku gjendra tiroides nuk është mjaft aktive ose nuk është aktivuar sa duhet, është ndër shkaqet kryesore të kapslëkut, sidomos të njerëzit e rritur. Funksioni i durit tiroides ndihmon në prodhimin e hormoneve që janë të lidhura me proceset të ndryshme në tru, përfshirë edhe sistemin digjesiv, nëse nivellet e tyre hormonale janë të ulta, atë e mund të dobesohen dhe të nga darsohet procesit tretjes, duke shkaktuar kështu edhe kapslëk. Një tjetër shkak përse mund të vuani nga kapsula ku është gjëndja juaj e mërzit shme. Nëse jeni shumë të mërzitur, do të zhvilloni problemet të njashme me kapsula ku. Shumë persona zhvilloj në probleme me jash si pasoj e stresit. Kjo ndollë për shkak të sistemit nervor enterik, në terik, veçanërisht sistemi nervor në zorë që kontrolon edhe sjedhjen si gastrointestinale, i cili mund të ndikoj në të pasuja që mund të shkaktoj kaps lëku në trupin të huaj. Stresi ose pa gjumësia mund të ndikojnë në sistemi nërvore e në tirik duke shkaktuar kështu probleme të rënda me jashqitjen të huaj si mungesa për të defektuar. Edhe nëse nuk pini uj mjaftueshëm, ju përsëri mund të vuani nga kaps lëku. Hidratimi është shumë i rëndësishëm për lehtësimet e kaps lëkut uji në këtë rast është shumë i domosdoshëm. Edhe nuk përfshihet kafeja ose pijet e tjera më të gazuara, pasi mund të shkaktojnë probleme me jashtëqitjen tuaj. Edhe pse mund të përmirësojnë jashtëqitjen, ato janë dehidratuese dhe mund të humbasin kontrollet në zorrët tuaja. Një tjetër shkak që më së shumti haset të femrat është shtatzania si faktori kapslëkut. Edhepse shumë gra përjetojnë në kaps të lëk në fazat e para të shtatë disa përbalen me të përgjatë gjithë në të muajve të shtatë Ndryshimet hormonale në djetë, gjithashtu edhe disa arsyet e tjera si pulsi jo i rejullt, stresi, mund të ndikojnë të kaps të lëku në shtatë zani. Të gratë shtatë nuk rekomandohet as një loj mjekimi me preparate, qka du të thot që e vetë mënyrë që do ju vinë në ndihme në këtë rast është modifikimi i dietës ushqimore. Nëse vuani nga sëmundjet kronike si sindroma e zorës i rrituar, nëse kapsle është i vazhdueshëm edhe shëqërojt me dhimbje, duhet të bëni me njerë një, një vizit të gastroenterologu dhe mund të diagnostifikojnë me një qërgullim të sistemi tretës si sindroma e zorës i rrituar edhe i dojë i apë mundësin e duhur për të kuruar kapslekun. Shëqatat Amerikane thonë nëse, Qytetarët Amerikan shpenzojnë më shumë se 250 milion dolar në vit për të zgjidhur problemet me kaps të lëkun. Kjo ndodhë për shkak se ata hanë shumë edhe nuk janë të dehidratuar. Në këtë video do ju të regojmë disa arsye më të shpejta dhe më të arsueshme për të shmangur kaps të lëkun. Një nga këto është të përfshini kosin u shqime tuaja, por qëndroni larkë produkteve të tjera të qumështit edhepse këshillohet të qëndroni larkë produkteve të qumshtit, nëse vuani nga kapslëku, kosi nuk përjashtohet. Kosi përmban probiotik, të cilët, si pas studimeve, kanë të reguar se ndimojnë në shpëtimin e jashqitjes dhe padhimbje. Mënyra se si qëndroni ulur për një kohë në shtëpi, kanë dikim të jashqitja juaj. Të gjithu ulemi me shpinë drejt 90 gradë dhe kofshë tona. Por kur kofshët dhe vithët tona bëjnë këndi 90 gradë, Muskuj që ndodhe në fund të zorës e trash, lodhen dhe kjo lodhje qonë që zorë e trash të mos apet si duhet dhe jashqitja të mos dalë si duhet dhe të shkaktoj kaps të lëk. Për të reduktuar kaps të lëkun, duhet të konsumoni dhe të fusni në djedën tuaj ushqimore edhe ushqimet me fibra. Ushqimet me fiberve projnën si një laksativ natural, ju duhet të përfshini të paktën 20-35 gram fiber në dietën të uaj ushqimore për të shmangur kaps të lëkun. Produktet që janë të pasur me fiber janë lakra, mollët, fiqt, drithrat, krundet, fasulet e zeza, fara dhe ara cikungulli, susami, lullet e djedhit, fara të lirit, janë gjithashtu burimet më të mira të fibrave, por të regoni kujdesë. Mosani fara liri nëse vuani nga qregullimet me gjakderdhjen, problemet e zorës ose presjoni lart i gjakut. Në nga shtatë zana dhe ato që ushqenjën fëmijin me gji, duhet gjithashtu të shmangin këto ushqime. Pas i da dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Një tjetër mënyrë për të përmirësuar sistemin të uaj tretës, edhe të largoni kaps të lëkun, është të se duhet të pini më shumë ujë. Burra duhet të pini 3.7 litër ujë ndërsa gratë 2.7 litër ujë në ditë. Kjo për shkak se jashtëqitja e thatë dhe e fortë është shkaku më i zakonshëm i kaps të lëkut dhe pirja e mjaftueshme e ujit do ta mbajë trupin të hidratuar si duhet dhe do të bëjë të lehtë kalimin e jashtëqitjes. Uji dhe lëngjet e frutave janë më të mira për të luftuar kapslëkun. Lëngjet e dardhës dhe të mollës janë laksativ të butë natyral. Kështu që do të bërnit mirë nëse do t'i t'izgjithnit ato në djetën tuaj ushqimore. Gjithashtu shmang një pjet me kafein dhe sot, pasi ato janë në diure dike, dhe në vënd që të hidratojnë në trupin tuaj, ato mund të shkaktojnë në shumë probleme. Pini një qaj me limon dhe mjalt në mënyrë që lek të lekë të son një ashtqitjen. Pregatis një, një qaj duke shtuar mjalt dhe limon në ujë. Mjalti është një qetësues dhe gjithashtu ndihmon për të zvogëluar thartësirat e çajit të shkaktuara nga limoni. Limoni vepron si një stimulues natyral për sistemin e tretjes dhe ndihmon në largimin e toksinave nga trupi juaj. Duke përfshirë këtë mënyrë në dietën tuaj ushqimore, ju do të keni një zorr më të lehtë dhe nuk do të vuani më nga kapsllëku. Kapsllëku është një problem i zakonshëm që nuk na pëlqen të diskutojmë, por ne kërkojmë vëmendje të menjëhershme. Ajo mund të qojnë në probleme shëndetësore dhe tila si hemoroide, gjithashtu edhe të shregullime urologike. Disa nga shkajqet të zakonshme të kapsë lëkut, përfshine dhe mospirin e mjaftueshme të ujit, së grënjën e mjaftueshme të fibrave dietike, sindromës të zorës i rituar, stilit jetës ullur, shtatë zania, disa ilace, goditje në tru, edhe gjithashtu mund të shkaktohet edhe nga diabeti. Nëse i shmangen i takimeve me mjekun, atër mund të provoni këto lëngje të pregatitura në shtëpi në mënyrë që të luftoni kapsë të lëkun. Një nga këto është të lëngu i limonit. Limonët janë i burim të shkëllqyër të vitaminës C dhe të fibrës, të duja këto janë të shkëllqyër për kapsë të lëkun. Për më tepër, është gjithashtu një ilat që shkëllqyër që mund të përdoret për të rriturit dhe për të përmirësuar imunitetin. Për të pregatitur lëngun, shtrydhë një limoni, mjaltë dhe plurë qimoni dhe idhënja to në një filxan më ujtë ngrohtë i përzjeni mirë dhe e konsumoni. Shtimi i pluhurit të qimonit është jashtëzakonisht i dobishëm për ruajtjen e shëndetit të tretjes. Edhe lëngu i rrushit është një mënyrë ideale për të përmirësuar këtë. Merrni rrush të freskët dhe hidhni në blender pasi të hiqni kërcellin. Shtoni xhenxhefil dhe ujë dhe e përzjeni. I dhenin në një, një gotë dhe e pini. Kjo funksionon sepse rrushi është i pasur me fibra dhe përmban ujë, i cili ndihmon në hidratimin e trupit për ta dalë më lehtë i ashtitja jashtë. Lëngu i portokallit Kjo lëngi shishëm është i pasrë me vitaminën C, minerale dhe fiber dietike, të gjitha këto ndimojnë në mbajtën e ujit dhe ndimojnë në stimulimin e lëvizjeve të zorve. E vetë me gjë që nevojitet është të përzjeni një lëng portokallit të copë të për a fërsisht, shtoni një majtë të kripës së zezë në lëng për të hequr qafek të problem. Lëngu i mollës Një mol në ditë mund të mbaj larkë kapslekun. Ky frutim rekulueshëm është i pasur me fibra, minerale dhe vitamina, që mund të ndimojnë në parandalimin e kapslekut dhe lirimin e zorve tuaja. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja ti bonit like dhe ta shpëndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqët e tuaj.